derisa falja e namazit të sabahut të ban që të ishe nën kujdesjen e krijuesit tan, nën mbrojtjen e tij. Nuk tenton dikush me të manipulu, me të mashtru, me të ngacmu apo me të shqetësu. Vetëm Allahu ka bo premtim se do t'i hakmirëm atij derisa ta hedhi në zjarr. A ka mburoje me mirë se namaz sabah? Radhan sa telefonata i kena gjaveni kam problem me sihr. Ato janë pakita që kanë problem me sihr. Shumit janë me vetvese dhe stres. Por me ja ka një ilaç publik. Ato që kanë problem me sihr, ato që s'kanë problem me sihr, ato që kanë problem me tresht, ato që kanë me shejtan, prej gjinëve dhe njerëz, me të gjithë që kanë problem, ilaçi më i mirë është namazi sabahut me xhamot. A di çka është namazi sabahut me xhamot për tresht në të shejtan? Ha? Ato s'ka bom. S'ka nevoj për hoq, s'ka nevoj për rukëgji, s'ka nevoj për kërkan. Vetëm në të kujdeset për namazin e sabah, sa në të vene të flasë për atë dy.